Mirëmëngjesi, miqtë të dashur. Po takohemi sërish bashkë në lulishtën Buqaj, ku vazhdimisht po ju bëjmë prezentimin e llojeve të ndryshme të luleve. Për sot para jush kemi zgjedhur që t'ju bëjmë prezantimin e tulipanëve. Më konkretisht, bulbave të tulipanëve. Këtu në këtë pjesë I kemi të ekspozuar disa prej llojeve të cilat janë mjaft të kërkuara në tregun kosovar, që lulzojnë pranverë dhe japin një pamje të mrekullueshme. Besoj të gjithë jeni të njohur me pamjen e tulipanëve të cilat e ofrojnë, sidomos keni parë edhe në përvendet e jashtme, sidomos Holanda, ku vazhdimisht I prezentojnë kopshte të shumta të mbushura me tulipan. Një kopsht I tillë mund të realizohet edhe në shtëpinë tuaj, nëse ju e bëni mbjelljen e tyre tani në këtë kohë. Do më thënë, mbjellja atyre fillon nga muaj shtator dhe vazhdon kështu deri në muajin nëntor, prafërsisht kur fillojnë gricat e para. Këto vinë kështu në paketime të ndryshme, si që mund të asheni, do më thënë, ka me ngjyrat ndryshme, ngjyrat të kombinuara, pastaj edhe përveç ngjyrave të kombinuara, kemi edhe ngjyrat veçanta që na vinë vazhdimisht do vetë, vinë varietetet të ndryshme, si që po asheni kjo lloj, këto është shumë I kërkuar, për shkak ngjyrës shumë të veçantë. Këto në pjesën, do më thënë, këto janë të paketuara dhe përmbajnë këto bulbat, si që po I sheni, besoj shumica prej jush e dini, dhe mbilën në tokë, varsisht prej varietetit është edhe thellësia e mbjelljes, ku si që kemi këj lloji mbilën diku 10 cm në tokë, do më thënë, nuk duhet gjithmonë të fokusohemi dhe të thojmë duhet të mbjellim në 10 cm, apo në 15 cm, gjithmonë duhet shikuar lojen dhe pasaj e dim më mirë se kur duhet të mbjellet. Kjo do më thënë, pasit mbjellet, është mirë të bët ujitja dhe pasaj të pritet deri në fillim të pranverës, kur fillojnë që dalin ato gjethet e para dhe pastaj fillon ujitja e saj e zakonshme deri në lulzimin përfundimtar që është kjo pamja që po e shohim. Pastaj pasi përfundon lulzime, është mirë nëse doni ta shfrytëzoni atë hapësirë për lule të tjera, mund që t'i preni domethënë ato gjethet të cilat janë tharë dhe t'i merrni bulbat t'i ruani në një vend të errët dhe t'i mbjellni prap vitin tjetër. Apo nëse ju keni hapsirë të mjaftueshme, mund t'i lëni në tokë dhe ato vitin tjetër, jo vetëm që do t'lulzojnë në atë pjesë, por do t'qesin edhe më shumë lule. Pra, sot ju prezentuam me llojin e tulipanëve, shpresoj t'ju kemë pëlqyer dhe juftojmë që t'na ndiqni prap javën tjetër. Mirëmbeqje.